28 nëntor 1912. Haxhi Vebi Dibra ishte firmëtar i aktit të pavarësisë. Klerik i lartë. Veprimtar i Lëvizjes Kombëtare Shqiptare. Mori pjesë në vitin 1909 në Kongresin e Dibrës. Mbështetja alfabetin me shkronja latine të Kongresit të Manastirit. Më 28 nëntor 1912, në krye të delegatëve të Dibrës, merr pjesë në Kuvendin Kombëtar të Vlorës, u zgjodh kryetari pleqësisë. Ka luajtur rol të rëndësishëm në organizimin e kryengritjes shqiptare të vitit 1913, kundër fushtimit serb në zonën e Dibrës. Në vitin 1920, mbështeti përpjekjet për rimëkëmbjen dhe demokratizimin e shtetit të pavarur shqiptar, si dhe myftiu që dha fetvan për flamurin kombëtar. Kryetari i parë i komunitetit musliman shqiptar në vitet 1923-1929, dietari shquar dhe patriot, dha një kontribut të jashtëzakonshëm për ndërtimin e shtetit të parë shqiptar. Bëmat e Haxhi Vebi Dibrës për gjuhën shqipe, për flamurin kombëtar, kështu siç e kemi, për lirinë, kompaktësinë e pavarësisë dhe popullit shqiptar, për bashkëtesën paqësore pa dallim të besimit fetar e krahinor, dhe për formimin e jetës dhe shtetit të parë shqiptar, formuan personalitetin e tij si intelektual patriot, atë dhetar, luftëtar trim dhe udhëheqës për bashkëtesë paqësore, pa dallim krahinë dhe besimi fetar. Haxhi Vebi Agolli, Dibra, lindi në Dibër të Madhe më 12/3/1867 në një familje të nderuar, në familjen e Agollëve, njohur për veprimtari fetare dhe adetare. Ishte djali Ahmet Efendi Agollit, hoxhi respektuar, mufti i Dibrës së Madhe. Mësimet fillestare dhe ato të mesme i kreu në Dibër, ndërsa studimet e larta në Stamboll. Pas kryerjes së studimeve teologjike dhe specializimit në fushën e filozofisë islame, logjikës, shkencave juridike, ku përveç studimeve fetare, merrej dhe me veprimtaria të dhetare kombëtare. Ai zotronte arabishten dhe osmanishten. Firmoi vendimin e parë me siglën në turqisht, Vehbi Dibra. Cila është veprimtaria e tij për Shqipëri? Në vitin 1908 mori pjesë në Kongresin e Manastirit. Në vitin 1909 mori pjesë në Kongresin e Dibrës, ku u zgjodh kryetari i Kongresit. Në vitin 1912 mori pjesë në Kuvendin e Vlorës, në ditën e flamurit, ditën e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, më 28 nëntor. Ishte përfaqësuesi i Dibrës. Në qeverinë e parë të Shqipërisë, Haxhi Vebi Dibra zgjidhet kryetari i pleqësisë. Zgjidhet dhe nën kryetari qeverisë, ku Ismail Qemali për ndonjë arsye mungonte. Ishte Haxhi Vebi Dibra që e zvendësonte. Në vitin 1913, qeveria e përkohshme e Shqipërisë ngarkoi Haxhi Vebi Dibrën me detyrën e myftiut të përgjithshëm të komunitetit musliman shqiptar të mbar Shqipërisë. Në vitin 1916, nuk qe e rastit kur ngarkohet me detyrën e kryetarit të gjyqit të nalt të shariatit. Në vitin 1923, Haxhi Vebi Dibra u zgjodh kryetari i Kongresit të parë të muslimanëve shqiptar, detyrë të cilën e vazhdoi deri në vitin 1929.